Mashtrimi nëpërmjet bamirësisë është një nga metodat më të përhapura nga individ dhe grupe personash të cilët kërkojnë të profitojnë duke shpikur histori me sëmundje dhe individ që në realitet nuk ekzistojnë. Motrën e jam nga prezidenti, me motrën tamë kemi dalë për një antar që kemi smut në lekëtësita, sa të ki nevojë me në ndihmu, Allah i që përgjef të motrën. Metoda është e thjeshtë dhe efikase. Mashtruesi përgatisi një dosje me emër të sajuar, në të cilën vendosin diagnozën e një sëmundje të rëndë, për kurimin e të cilës duhet paguar një shumë e madhe. Dhe që natyrisht, familja e të sëmurit nuk ka mundësi ta paguaj. Jemi në Kosovë dhe ky person me emrin Hajreddin Pireci, i cili ishte si bamirës, kërkon të zgjeroj biznesin e tij edhe në Tiranë dhe për këtë i duhen bashkëpunëtor. Që këtë radhë do t'jemi na. Prandaj për të atakuar, udhëtojmë drejt Klinës, një qytet me 5500 banorë, fare pranë Pejës. Sa po e takojmë, ai nisi të na shpjegoi mënyrën se si operon në terren. Nuk e di ti je në Tiranë. Po, jetoj në Tiranë. Shiko, ne jam që jo në me familjo, ka shumë një raste që ju duhet në bimë, po natyrisht jetë edhe diçka të ajë që e bënë. Po, të punëtore normale. Se, po mos të ishë ti, e zdo kishtë asë gjë. Muj marë në Tiranë me të tregu që të mësujë në sytë që funksionat. Kam një në Gjako, për në Shqipëri hera parë që kam ty, kam edhe sa tjerë që bëjnë këtë, ata më tregojnë mu se kanë besim se në bashkëpunoj me të tankohen. Ata vetë të tregojnë. Kjo goca kam i një kamion një mëzduve, ka jetë përqindjen, ti vendosish vetë në krye sa të shmi avan, unë e së përzina zakonisht, për thuaj se 50 me 50, ose 60, 40, varet situatë. Unë bled një shumë të caktuar, po them, si bëhet ndarja. Për thuaj se ti ke bën 100 euro, një me 80 euro, 20 euro, mjaftojnë. Pra 80% e shumës shkojnë të kmashtruesi, dhe 20% e shumës shkojnë të kisimuri. Tani dëgjoni me vëmendje se si kryeministri i mashtrimit hyn plot me autoritet edhe në kompetencat e mjekësisë. Teksa na shpjegon vuajtje që i vin pancetit në nevojë nga leukocitet apo lekocitet, siç e quajnë ai ruazat e bardha të gjakut. Edhe çfarë vuajtje është se ky djali, shpesh godin për Florica, është në 1989, në Lem, ka probleme me leukocitet. Leukocita është smunje e rëndë genitalin e poshtë të mashkullit. Këshillojnë studentët e mjekësisë që t'i mbajnë shënim këto teza me terma kaq moderne. Për para punojse së re, Hajreddini është mjaft i hapur duke të reguar pa rezerva të fshetat e zanatit. Ki emrin, bi emrin, që shkruna të kushe ka, kushe pagun, shkruna të shuma, që këtë duke të lëma profesionale. Këtu shkrum për shemën, suma, ti ka dhenë vete. Kjo është profesionale për njës që ishte për lokale, është ka shumë më mirë, tani është kështu marë prej, emrin ati personi nga cili vend, Tirana, Durrës, adresa s'ka nevojë, dhe tani këtu e shkrujsh, nuk e shkrujsh emrin tënd, po e shkrujsh emrin e këtij për këtë familjarin. Me Vlodin, Podgorica. Mashtruesi ynë mundohet të tregohet korrekt me donatorët, duke demonstruar gjoja transparencë përballë tyre. Ndërkohë që më pas vjen me detaje të tjera të përballjes me bizneset, duke treguar se sa përfiton në një ditë pune. S'ke punë me këta punëtorë. Siç shkosh aty, është menaxheri këtu. Let me menagjerin, jasë ku kanë menagjerit njerë, të një menagjeri ka menagjerin që ndimon më njerë, menagjeri për tjep edhe i thuesh, falë po, kam të bret i pjus të që janë kafe, shumica nuk të lejoj. Por e të ndalë edhe të shi, në shi ku mlet 200 euro, 300, 150, dhe e bëjsh vëlletin, për një orë, arrish diko 30 euro, 40 euro. Kjo hec mirë, ku të këtojsh, me kështë që hec pa. Normal që hecën mirë, Hajreddin. Mjeshtra si ty nuk dështojnë letë. Këta aktivitet, 30 vjeçari e krye në mesëditës, por gjithmonë duke kërkuar të tregojt i kujdeshëm nga organet legjislatuese. Është në qashtë, no? Sepse nga policia, po. Nga policia. Policia të denon. Dhe pasi ka marrë trenimin në teori dhe ka mësuar se si fshihet dosja nga policia, bashkëpunëtorja jon të duhet të përballet edhe me praktikën e punës në teren. Sigurisht, i shoqëruar nga mjeshtri mbar kombëtar i bamirësisë. Më thuaj si duhet të shkohet, çfarë ti them? Që ti më shikojsh mua rrit ti vesh afër. A do të shikoj ti si e bën? Po. A okay, super. S'bën më dërzu se ka për shembull i takojsh 4-5 njerëz më një herë që të refuzojnë. S'bën më dërzu, s'bën më të shpru, s'bën më thon pse kam gabim ose jam të bëj diçka. Për të vënë një skemën e tim mashtruese, ky talent me njëje të thella në mjekësi ka një skenar tepër interesant të mësuar përmendesh, të cilin e përsërit vazhdimisht në mënyrë që nxënësia e tij e re ta mësoj sa më mirë. Të vuan nga smuja e lekëtësitës është një intervenim në organin e poshëm pasi edhe ka përcitur nga
nga ujë që ka pasur, e mësesht, të të shkruj, pa, dhe kjo pa. Është, të ish, vëlla, sa të është mundësia, një herë, dy herë, Allah ishë përblek, një herë, dy herë, ja përmenë, se një herë, dy herë, ka gjithë kushja, përkëm të. Pa. Pas gjithë këture serimeve, ka ardhur momenti që mjeshtin tonë Kosovar të ashojmë në aksion. Përshëndetje, motor, a mi me shqetsu një minut, me më përmë të në dojtë, këtë të më mësit. Dhe pasi ka arritur qëllimin duke përdorur fraza standard të mësuara përmendësh, ai nuk do t'ia di më për persona që sapo e kanë ndihmuar. E faje se funksionon? Zdalu në fazë, zdalu. Nëse dy herë. Këtë strategji mashtrimi, Hajredini e zbaton thuaj se çdo ditë në qytete të ndryshme të Kosovës. E njëjti person, e njëjta skem. Ndryshon vetëm dosja dhe emri pacientit imagjinar, por ka edhe më shumë. Krahas ambienteve të shënjestruara si donator të mundshëm, ai preferon gjithashtu emigrantët, të cilët për shkak të një ndihmërie që vjen nga distanca, tregohen më dorëlëshuar. Dhe këta janë viktimat perfekte të 30 vjeçarit. Motorun jam nga Prizreni, po vetëm një afër familjes. Që të kemi së punë të me të cita, në shumë ka bo operacionin nga poshtë, të në rëtë të plëtë njëherë, e se kemi në cia lajqë për vetë, sëpësa të kemi në cizë të cita. Në jashtë të plëtë të njëherë, i të shtemë jashtë të të këtë këtë në bërë, sëpë kemi në cizë në të Jam në antëri familjes që në ndihë mojë, a lajqë për blesë në të këtë në të këtë në të këtë në të këtë Dhe pasi mori lekët? Do shikove? Unë e ka motra, janë, prandaj tash motra. Po te kjo këtë? Po te kjo këtë? Janë jashtë që fletën gjermanisht. Pas 30 minutash, trajnimi ka përfunduar dhe Hajredini në prezencë të vajzës numëron lekët e fituara. 4, 6, 8, 19, 19. Pasi kemi mësuar në detaje se si funksionon skema e tij mashtrimit, është momenti të hapim letra dhe të bëjmë një bisedë me të. Hajredin, përshëndetje. Urna. Unë jam Blediona, gazetare nga emisioni Piranja. S'kam kohë në më marrë. Po Dvoricën e njihni? Kush është ai? Ky djali, shpenzhodim për Dvorica, është 1989, një lemë. Nuk e njihni? Se njo, jo. Ai është personi për të cilët ju kërkoni lekë? S'dua unë më marrë me kësi punë se s'jam të kërku. Si mashtroni njërës duke si kërkuar. Si mashtroni njërës. Tek sa ne kemi njësë bisedin me të, dy agentë të policisë të klinës se ndalojnë duke njallur reagim agresive të ti. S'kom shku në, më falë, s'kom shku në biznesë. A banë në si me më shku? Të regjistru. S'ki drejt me më kaptim. Ju keni të drejt të mashtroni njërës? Po s'kabële të mashtrimin, a njëri në në një, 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 një merë. Me shumë vështirësi, dy agentët arrin të neutralizojnë 30 vjeçarin. Ndërkohë që na mbeti në dorë kartela mjekësore e të smurit imagjinar. Dokumentat janë. Shoh motor se s'ka më në fund. Kto janë kartela të gjitha ku personi Hajredin mashtron njerëzit. Dhe në bashkëpunim dhe me policinë e Klinës, do shkoj atje ku e meriton dhe për të verifikuar çdo gjë. Pse i rezistoni? Kush jeni policia? Policia ku vjen ju që ku mashtruane? Mbetni shumë aparash në emër të njerëzve të smurit. Skemi. Je i regjistruar, zotri. Je i regjistruar dhe i ndjekur gjatë gjithë kohës. Dhe vajza për të cilën ju keni qenë, çfarë keni kënë? Vajza s'kur gjatë, si kom thënë. A keni kërkuar lekë? Jo, s'kom kërkuar me to. Ju jeni mashtru. S'kom kërkuar. Ti je i shëqurën përse kënë policuar. Qa jam unë në stacion policuar. Unë atje bisedeni. Ani, shkojmë bisedeni. Hajredini, mashtrues si 30 vjeçar, u dërguar në postën policore të Klinës, por pas disa orësh u la sërish i lirë. Prandaj mos u çuditni as pak, nëse nesër një tip me këto karakteristika do t'ju kërkojë lekë. Një të smur pa diagnozë konkreta. Është thjesht biznes.